Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmajin. Allahun Azza wa Jalla falenderojmë edhe dërgojmë salavatet dhe përshëndetjet tona më të mira për krijesën më të mirë dhe më të dashur të Allahut, Muhammed Mustafan, për familjen e tij, për shokët e tij sahabët, edhe po ashtu edhe për ata besimtarë të cilët e pasojnë rrugën e këtij pejgamberi. Prej sonte me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala fillojmë serialin e ligjëratave të cilët kanë kahje për ta përforcuar imanin, edhe i kemi quajtur qëndrime imanore. Ku do të shohim të parët tanë kur bëhet fjalë për imanin, se çfarë qëndrime kanë pas, që edhe ne të hecim hapave të tyre. Prej derseve të parave që do të përpunojmë na, që do të flasim këtu së bashku me ju, është dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke shpresuar në Allahun që zemrat tona të na imbush me dashuri ndaj këtij pejgamberi, gjë e cila, do të thonë, është lidhur e ngushtë me imanin, siç do të tregojmë në vijim. Këtë ders e kemi nda në disa pjesë. Në A, obligueshmëria e dashjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe respekti ndaj tij. Këto janë dy gjëra të cilët janë shumë ngushtë të lidhur njëra me tjetrën, mirë po do të flasim veç e veç për njërin dhe tjetrën. Pjesa e parë është dashuria ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dashja e këtij pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, siç thamë, është nga imani, është shumë ngushtë lidhet me imanin, me besimin tonë. Edhe atë shohim të ki ajet, si që kanë thënë sahabët, kur ka zbrit ki ajet kuranor, ka qenë një test. Edhe sahabët kanë thënë, ne kemi dashur Allahun, edhe e duam Allahun, subhanahu wa ta'ala. Edhe me dashuri, se Allahu është Zot, edhe duhet me dashuri të pakufishme, që dallon nga dashuria ndaj krijesave. E thojnë sahabët, për këtë dashuri ka shenja. Kalon Allahu subhanahu wa taala dhe një shenjë që me diktu se a pedo Allahun me të vërtetë, a është pretendim ajo. Dhe Allahu subhanahu wa taala këtë test e ka bërë me këtë ajet. Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Pra, kush pretendon se e don Allahun, nëse jeni ata që po deklaroni se e doni Allahun, atëherë Allah subhanahu wa taala i thot pejgamberit, thuaju atyre që ta shprehin këtë dashuri ndaj Allahut, thuaju atyre, më pasoni, më ndiqni mua. Ta shohim, domethënë, a është e vërtetë ajo fjalë që po thoni se e doni Allahun apo jo? Atëherë rezultatet e kësaj, nëse e dojnë Allahun, edhe e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, rezultatet janë yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Pra, nëse e doni Allahun, edhe ndiqni pejgamberin, Allahu ka më dashur juve, kjo shumë mirë, një raport i ndërsjellë shumë i mirë. Domethënë, me të vërtetë, nëse ke sinqert dashurinë ndaj Allahut, edhe e pason sinqerisht pejgamberin, po të dojë Allahu, me dashur Allahu, kjo punë e madhe. Allahu me dashur shumë punë e madhe. Wa yaghfir lakum dhunubakum, edhe krejt ja fal mëkatet. Wallahu Ghafur Rahim. Me të vërtetë, Allah është Gafur që i fal, është falës, i fal mëkatet, edhe Rahim është mëshiron. Thonë dietarët, Allah subhanahu wa taala në kësi farë ajeti kur i përmend kështu emrat, në këtë rast kur përmendet Gafur dhe Rahim, thotë Gafur i pastron robërit e tij prej mëkateve, Rahim i mëshiron me hyrjen në xhennet. Inshallah Allah subhanahu wa taala na bën prej tyre. Hasan al-Basriu ka thënë, disa njerëz pretenduan dashuri ndaj Allahut, ndërsa Allahu i testoi me këtë ajet. Më thonë këtu me të vërtet, kur ta ndëgjojmë këtë fjalë të parëve tanë,
në dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra njerëzit besimtarë ta ketë, nuk ja kontestojnë besimin asnjërit prej besimtarë. Secili që deklarohet besimtar. Mirë po, në dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk janë krejt me një gradë. Nuk janë krejt një. E këtu është puna jonë, fusha jonë që ne duhet me garu. Sa me dëshmu, ma tepër me veprat tona, me ndjenjat tona, me krejt, sa e dojmë pejgamberin alayhi salatu vesselam. Jo me pretendime, po me vepra që janë, domethënë, që dëshmojnë se e don këtë pejgamber të fundit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam meriton të duhet më shumë se edhe vetja jonë. Domethënë, kur bëhet fjalë me dash diçka, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del edhe para krejt gjërave, edhe para vetes tonë, domethënë. Wan nabiyyu awla bi, pejgamberi është më parsor, më meritor. Këtu domethënë edhe lihet edhe vetja e njeriut lihet pas dashurisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me një hadith thotë kështu i dërguari i Allahut. Thotë la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Nuk kam e besu dikush, dietarët e komentojnë këtë nuk kam ju plotsu imanin. Nuk është domethënë me mohu imanin. Po e merr këtë formë. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Nuk kam ju plotsu imani dikujt derisa të jem unë të ai më i dashur se fëmia e tij, fëmia domethënë njeriu që e do më shumë, se fëmia e tij, se prindi i tij. Domethënë njerëzit më të dashur, më të afërt shpirtërisht. Po edhe në fund unë nasi ajma'in, edhe krejt njerëzit. Kur vjen këtu në pyetje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo një nga një edhe antar të familjes, por nëse janë pyetje edhe krejt njerëzit, pejgamberi do të jetë më i dashur se gjithë ata. Këto janë ndjenja. Këto domethënë duhet ta ndjesh në shpirtin tanë. Ta ndjesh se pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e do mas shumëti. Shiko, na edhe pse nuk i kemi taku fizikisht. Dashuria ndaj atij pejgamberit duhet me ekzistu, me lëviz të zemrat tona. Si ashtu, me pas mall e të thotë vetja jote, të kisha qenë atëherë e të tarkoja pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ti kisha bërë një shërbim. Ti kisha mbet deri në vdekje, domethënë ta shërbej atë pejgamber. Ta kish këtë ndjenjë. Apo sahabëve Allahu a ka dhënë këtë mundësi dhe e kanë dëshmuar veten, e kanë treguar me të vërtetë se janë sinqerisht në shërbim të pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe e kanë dashur. Në transmetimin e Muslimit qëndron kështu pak më ndryshe. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Këtu e ka theksuar pasurinë. Se dhe njëherë të njerëzit pasuria, më thanë, edhe është e natyrshme. Edhe i lejohen të duhen këta gjana. Mirë po, kur vjen puna pejgamberi, atëherë duhet me ditë se ka me të krej, në më thanë, dashuria apo zemra. Tha, nuk beson, ose nuk i plotësohet besimit as kujt prej jush, derisa të jem më i dashur të ai se familja e tij, apo bashkëshortja, apo familja, në më thënë, pasuria e tij edhe njerëz të gjithë. Këtu tash e përmend pasurinë. Krejt këto gjana, domethënë, nuk krahasohen me dashurinë ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Bile një ditë, sikur që tregon Abdullah ibn Hishami, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë me Omer ibn Khattabin edhe ka për dore. Edhe kanë dëgjuar këtë hadithin. E kanë dëgjuar. Edhe i thot Omer ibn Khattabi, ja Rasulullah, sikur se vetën e du diçka më shumë. Këtë në rregull, mirë po vetën disi e du më tepër. Ka thonë Omer, nuk të shplotësu imani.
nuk është të shplotësu imanin nëse ki këtë, themi, shprehemi kështu këtë defekt, këtë mangësi. Atëherë për një herë, Allah subhanahu wa taala ja përmirëson zemrën e Omerit. E ta doje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I thotë ja Rasulullah, tash ti du mas shumti se vetvetja ime. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë al-ana ya, al-an, tash është përmirësuar, tash u bën rregull. Këtë pejgamberin nuk e kërkon vetë personalisht. Allahu kështu e ka bërë. Allah e ka zgjedhë këtë njeri edhe e ka bërë prej shenjave të imanit me dash këtë njeri, këtë pejgamber. Nuk e ka zgjedhë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa taala me shpallje e ka thënë se kështu duhet janë besimtarët me dash Allahun, pastaj me dash pejgamberin me dash në mesin e krijesave mas shumti për krejtëve. Pjesa e dytë, tash kjo, kur flitet për dashurinë ndaj pejgamberit, këto janë disa dizëllonja, disa shkëndija. Prej kësaj, neve që na intereson shumë, na si besimtar, shumë që na intereson është respekti ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte ajo pak më përpara të njohim me dashurinë ndaj tij, ajo që na intereson pastaj, që demonstrohet, që del në është respekti ndaj tij. Me pas edep me ta, me qenë i edukuar. Na me keqardhë dhe njëherë themi njerëz të bëjnë për pa dijes. Mirë po ne duhet me qenë në mesin e njerëzve edhe mi këshillu se kur vjen puna pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'ka as jo 1%, as 0 presje 1% s'ka vend për mu tallë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo, më thënë, nëse talët dikush neve na prek shumë. Në mesin e besimtarëve, nashta ka dikush e përmban veten edhe mirë, po ka njerëz të cilët, domethënë, vlojnë dhe ndryshe tregon atë nevrikosin e tij kur dikush tallet me pejgamberin alayhis salatu wasalam. Edhe pse bota e perëndimit ju vjen çudi pse si kështu kaq me reagu për një njerë para 14 shekujve, kaq dashuri e madhe me qenë ata habitën. Ata bëjnë talje, janë mësuar me një farë atmosfere, të bëjnë talje me politikanë, të bëjnë talje me figura të ndryshme, edhe çuditën tash pse këtë duhet me lanë anësh. Habitën atë. Megjithatë tash lajmet më të reja janë se në Parlamentin e Evropës është diskutuar se nuk bëhet talje me personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse se ka, domethënë në mesin e muslimanëve nuk e tolerojnë këtë. Nuk e tolerojnë. Edhe ata kanë marrë parasysh ta diskutojnë dhe kanë ardhur në përfundim se kanë zgjedhur domethënë ligj që mos mu tallë me pejgamberin alayhis salatu wasallam. Jeta e tij, tradita e tij, na ndryshe e quajmë edhe sunneti i tij. Sunneti i tij kur themi e përfshim krejt jetën e tij. Çka ka vepruar, çka ka urdhëruar, çka ka miratuar. Çka kanë pa tjerë duke bë, si kanë det, si ka hangër, këtë kështu është krejt jeta e tij, tradita e tij, sunneti i tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhruar në surën Al-Fath me një ajet i përmbledh dy gjëra. Thot inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ti o pejgamber kemi dërguar dëshmitar. Shahidan dëshmitar. Mubashiran me sjell lajme të mira, përgëzues. Wa nadhiran edhe qortues. Përgëzime për xhennet. Nëse ju i bëni këto vepra, mesin e tyre edhe dashin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe dashin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe të vjen lajme përgëzuese. Wa nadhira qortues, nëse i anashkalojnë këtë punë. Qortim, çka qortim me xhenem? Allahu na rrit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kullu yadkhulu al-jannata illa man aba. Krejt, se cili ka me hinë gjennet, për pas kush refuzon. Sahabët janë habit me këtë, ja Rasulullah, a ka dikush që refuzon, a? Kush refuzoj ka?
ka thonë men ata'ani dakhala al-janna. Kush më nënshtrohet mua, më ndjek mua, më pason mua, kush më nënshtrohet, kush më respekton mua, do të kam hyrë në xhennet. Wa man asani dakhala al-janna, dakhala an-nar. Ai do të thonë që më kundërshton mua, ma kthen shpinën, më kundërshton, nuk më përfill, nuk më respekton, do të kam hyrë në zjarr. Çfarë është shumë thjesht, domethënë ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë kauz. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mubashiran tham se është përgëzues për me hyrë në xhennet nëse e don këtë pejgamber. Anas ibn Malik tregon thot duke ndejt na me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ishte pejgamberi ndeve. Edhe vjen një beduin. Beduinët kanë qenë njerëz të rëndomt. S'kan qenë kështu të gdhendur, sikur të ne malsorët, që s'kan shumë kontakte me civilizimin. Edhe dosjeli i kanë pas pak më ndryshe se tjerët. Edhe kanë pas parasysh, kretat, banorët atyre viseve kanë pas këtë parasysh. Edhe vjen ki beduini edhe kap për kërpeshin e devën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thot, ja Rasulullah, thot, meta sa, kur ka me ndodhë kiameti? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po vet për një pyetje, mirë po çka ke përgatit për atë ditë? Po vet për kiametin, po çka ke përgatit për atë ditë? Edhe ki beduin, i sinqert kështu nuk di, këto s'din, s'kan ditë me bë kështu dallavere diçka. I thotë ja Rasulullah, nuk kam shumë ibadet. Ibadet e shumë mu dallu në krahasim me dikan, jo, ja Rasulullah, nuk kam shumë ibadet. Ma thot, e du, thot Allahun, këto ndjenja, këto janë ndjenja, thot e du Allahun, edhe e du pejgamberin Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, el mer'u me amen e hab. Njeriu në ahiret ka me qenë me qatë çka e do. Anas ibn Malik thot, nuk kina gëzu, mas shumë ti se në qatë ditë. Na sahabët, nuk kemi gëzu mas shumë ti, se kur e kemi ndëgju që këtë fjalë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se krejt kemi mendua se pejgamber dhe me thonë, ai dallim me pejgamberët tjerë në grada më të larta, e na njerëzit thjesht ku do të jemi në ahiret me pejgamberin. Mos do të jemi larg, a do ta shohim edhe atje, do të kemi mundësi, jemi në grada të ulta, në grada të larta. Thot kur e kemi ndëgjuar këtë hadith, këtë thënie të pejgamberit, thot kemi gëzuar shumë. Njeriu do të jetë me atë që e do. Andaj këtu kisha dashur me thonë që shumë duhet me pas kujdes ka po të anon zemra, ka po të shkon zemra. Këtë ndjenja duhet me kontrollu pak njeriu. Sot ai që i ban sejdë, domethënë Allah subhanahu wa taala, i përkulet Allah, në jetën e përditshme të mërzitet për kanë luajtur di ekipe të futbollit, edhe tashmë ato statuset në Facebook. Çka u bën me Realin, shkoni dikon sa për lëg do të më shku dikon, para më ka humb Realin. Unë s'po flas për tjerë, po flas për këto që rënitmi këto para Allahut, ndalmin saf. Kjo nuk duhet me leju dikush, nuk duhet me leju, s'duhet me bën, domethënë atë zemrën e tij një tenxhere shka s'mos e hati. Ja, duhet me rujt për dashurinë ndaj Allahut, dashurinë ndaj pejgamberit, dashurinë ndaj Islamit e kështu me radhë. Gjërat e dobishme mos e helmo zemrën me gjëra, domethënë që kanë mi bë dëm shumë e me dhënë llogarit ditën e kiametit. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Pra ti o pejgamber, kemi dërguar dëshmitar me dëshmu për krejtaj, ka me dalë ditën e kiametit me dëshmu për këtë neve. Wa mubashiran, pra thamë është përgëzues me i përgëzu besimtarët për xhennet, për të mirat, për begatitë e xhennetit. Wa nadhira, edhe kundërta nëse shpërfillen vlerat e Islamit, edhe mesin e tyre dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa nadhira, qortues, me qortuese i pret diçka, domethënë e rënd në ditën e kiametit. Pastaj Allah subhanahu wa taala e vazhdon ajetin edhe thotë: këtë pejgamber që e kemi dërguar me këtë cilësi, thotë li tu'minu billahi, që ta besoni Allahun, wa rasulihi, ti besoni edhe këtij pejgamberit. Thotë pastaj thotë wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, nga ana tjetër thotë wa tusabbihu bukratan wa asila. Këtë pejgamber që e kemi dërguar kështu me këtë cilësi,
me këto cilësi dalluese. Është edhe qëllimi se ju duhet atë ta nderoni, ta respektoni, ta ndihmoni. Mi dalë Zot, si thënë të na me fjala e popullit. Mi dalë Zot çdo herë. Në asnjë mënyrë mos me lejue që ai pejgamber, personaliteti i tij, emri i tij, në përkëmbet, në përgojet e tjerëve. Po çdo herë me qenë luftar që e mbron nderin e këtij pejgamberi. Edhe kështu të na shkon jeta deri në frymën e fundit. Tesbihi që përmendet, wali tusabbihuhu bukratan wa asila, është për Allahun. Tesbih do të thonë mi bë tesbih Allahut me madhruat. Na kemi treguar edhe në derset e mëparshme, çka do të thonë fjala tesbih? Tesbih do të thonë me madhru Allahun, se emrat e tij dhe cilësitë e tij janë të përsosura, nuk kanë mangësi, nuk kanë mangësi. Edhe çdo send që janë vesh në Allahut, kur bën ti tesbih, ato të i largon. Tesbih do të thonë krejt çka mendoj dikush në mangësi për Allahun, ti kur thuaj subhanallah, ato janë këta anash. Për këtë shkak Allah subhanahu wa taala dhe fjalën subhanallah kur thush. E do shumë. Për fjalën më shumë që i do Allahu është tesbihi, me thon subhanallah. A e dini atë hadithin, do të thonë që është e lehtë për gjuhën, në peshore është shumë e rëndë, Allah e do shumë. Subhanallah ve bihamdi, subhanallah al-azim. Për fjalët që i do Allah mas shumëti. E ati që përmen wali tuwaqqiru wa tu'azziru, me ndihmu dhe me nderu, është për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra ajeti qartë pas ka treguar se Allah do të bëjë ibadet, pejgamberin me nderu. Mirë po, nderimi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në çka nuk duhet me kalu? Nuk duhet me kalu në ibadet. Nderimi duhet me qenë nderim, mas shumë se këtë krijesat nderohet pejgamberi, po nderimi ndaj atij nuk bën me kalu në ibadet. Sikur që e shohim te hadithi kur Enes ibn Malik thot kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na uqesh min kam. Në ftyrë e vërejshmit të aj se uren këtë. Edhe të nuk hike mrena derisa t'ulish me ne. Jo që zbanë, ja qaj pejgamber meriton me jequn kam, ja kush. Ka pas frikë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas këtë si preventiv. E ka pas si preventiv se sot këto gjenerata e parë qonë kam, nesër çka bëjnë? Edhe se çka janë të bë, edhe pse i kanë ndalu. Çka janë të bë sot? E bojnë qatë që ka e ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E thot, pastaj kur ka himrejnë ata të sahabët, i ka thonë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, la të truni kema etaratin nësara Isa ibn Maryam. Këtu vërejtjen respekt. La të truni kema etaratin nësara Isa ibn Maryam. Fa innama ana abd, fa kulu abdullahi wa rasul. I thot sahabë, mos e teproni, me nderoni, po mos e teproni ndaj meje në nderim. Edhe veç pse i ka po pse janë ngrit nga diçka që ka e meriton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ja, ata duhet me nderu. Mirë po, ka pas frikë mos të kaloje në ibadet. Do ta sqarojmë si. Ka thonë, unë jam vetëm rob i Allahut. Unë jam vetëm rob. Mos e bëni këtë, mos e teproni nderim ndaj meje, sikur që kanë bërë kush? Krishterët me Isaun e birit Meryemës. Çka kanë bërë krishterët me birin e Meryemës, Isaun alayhis salam? Çka kanë bërë ata? Allah subhanahu wa taala e ka dërgu pejgamber. Ato e shpallën Zot. Allah ka thënë pejgamber, ato i thanë i biri Zotit, na udhëbillah kështu. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke pasë pejgamberi para fundit, me çfarë pasoja, domethënë, populli i tij, ummeti i tij, ka pas frikë mos ndodhet diçka në ummet këtu. Të na udhëbillah, të njëjtat gabime i bojnë, sidomos te tarikatet sufie. Të tarikatet sufie, që domethënë ai helm ka depërtuar edhe nëpër shtëpia tona, nëpër xhamia tona, nëpër xhamatet tona ka depërtu. Ku ti shoh ishte me vlut, inshallah Allah i pastron nga ajo. Vjen një pjesë të mevludit, e përmeni diçka ti, ajo vargjet e mevludit, edhe qohën kamp. Kthehen ka kibla, lidhen edhe ka kibla kthehen. Që kjo pjesë, që kjo demonstrim është shirk i madh, nuk është shirk i vogël.
shirk i madh. Pse se mu kthi ka kibla, kthimi ka kibla është ibadet. Kthimi ka kibla bëhet vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Shikoj ajetin që e lexuam pak më parë. Me adhuru vetëm Allahun, nderimet më apo pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nderimet që i bëhet krijesës, ama kur është ibadet veç Allahut i bëhet. Këto çon ka kibla, kthehen ka kibla, lidhen si në qiyam, namaz, qiyam. Lidhen edhe ka kibla. Çka kthimi ka kibla që e bëjmë në namaz bëhet veç për Allah. Është prej sharteve të jashtme të namazit. Nëse që kjo i kushtohet krijesës, është shirk i madh. I ke bën Allahut shok. E kush janë të bën? Janë të bën çto vllaznit tonë që kemi në mesin tonë. Mirë po, në kësi gjana nuk heshtim. Nëse kur vjen puna me qartësu, këtë duhet me qartësu. Valla që të jeni gabim. Përmirësoni këtë punë, pastroni për këtë punëve se zban. Muslimani që është deklaru se është musliman, i beson veç Allahut. Edhe ka thonë se la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me merit përpos Allahut, edhe ai ban këtë vepër, duhet t'i shmanget kësaj vepër. Ta braktiset një herë për gjithmonë. A do me ndëru pejgamberin ndëroj sikur që ka urdhnu ai, jo sikur që ka përshpërit një shejtan Allahu na rujt. Ibn Taymiyah rahimahullah ka thënë, nderimi dhe respektimi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam arrihet duke i dalur në ndihmë në çdo sferë, edhe duke larguar nga ai çdo gjë që e kundërshton. Shikoj çfarë besimtari i kujdesshëm edhe dashamir i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet të qenë. Vazhdimisht të jesh i zgjuar kur është pyetja personaliteti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti ashtu do të thonë ai që edhe është kjo krenari. Duhet ta nish veten krenar se unë pembroj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Para më nëse do të ringjallësh në ditën e Kiametit. Krejt do të thonë me krenari të madhe. Ke qenë një prej atyre që ke qëndruar në sunetin e tij, në rrugën e tij, edhe e ki mbrojt atë pejgamber. Allah subhanahu wa taala një shembull, t'japim shembull, ka shembull shumë, shembull të respektit. Allah subhanahu wa taala thot me një ajet kuranor: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Pra këtë informat na jep neve Allah. Allahu me të vërtet kur thot yusallun, salavati i Allahut për pejgamberin është se atë ka ngrit në grada të larta. Allahu, salavati i Allahut për pejgamberin janë ngritja e pejgamberit në grada të larta. Melekët e bëjnë këtë lutje. Wa malaikatu yusalluna ala nabi. Melekët e bëjnë këtë lutje. Do të thonë o Allah, me të vërtetë ngritet në grada të larta këtë pejgamberin tonë. E tash Allah subhanahu wa taala pasi jep këtë informat ju kthehet besimtarëve. Ja ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besu. A e morët këtë informat? Po. Atëherë sallu alaihi wa sallimu taslima. Atëherë edhe ju çoni salavatet ndaj pejgamberit, lutni Allahun me këto salavatet që Allah pejgamberin ta ngrit në grada të larta. Wa sallimu taslima, dhe jepni përshëndetjet më të mira atij pejgamberit. Selamet, përshëndetjet më të mira. Edhe kjo me të vërtet, ai për besimtarët që e ban këtë salavatet, edhe këtu pak, edhe kjo është një farë testi për neve, sa çojmë salavatet ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo më varet prej sa e do ti këtë pejgamber. Sa e lidhet do të cekim pak më vonë se çka duhet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka duhet ne ndaj pejgamberit në kësi situata me vepruar. Wa sallimu taslima, dhe përshëndetni me përshëndetje më të mira. Kjo do të thonë zemra jonë me të vërtetë duhet shumë me qenë ngushtë e lidhur me pejgamberin alayhi salatu wasalam. Me një hadith çka thot pejgamberi? Thot al-bakhilu indama dhukirt wa lam yusalli alayhi. Thot koprac është ai te i cili përmendem me çon ndaj meje salavat. Nuk i ka lidh materialisht, po me salavat. Kan thon dietarët, nëse është gjatë hutbës apo gjatë dersit, spaku kur përmendet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, spaku një herë me çu salavat. Spaku një herë. Se e përmbushat se ti nuk i ke lënë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pa salavat. Në hadithe tjera e tregon atë raportin reciprok.
Men salla alayya salaten sallallahu alayhi biha ashra. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush çon ndaj meje salavate një herë, Allahu ja kthen me 10. Thot kush e bën këtë lutje për mua, që Allah të më ngrit në grada të larta, Allah ja kthen me 10 çka? Falje. Me 10 falje. Ti një herë çon salavate, Allah 10 falje për 10 gabime që ke bën gjatë jetës tonë. E bën edhe një salavat u bën 20. 3 salavate u bën për 30 mëkate. 100 herë me që salavate, para me ndonë, shtohen ata, bëhen për 1000. Veç me salavate sa ti e pastron, shpirtin tanë, zemrën tanë e kështu më radhë. Nga ana tjetër, shembull të kujdesit nga rënja një gjë të papëlqyeshme ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe këtë me pas kujdes, se dënjëherë njeriu është ngaflet, është neglizhent, edhe ndoshta edhe bjen në bisedat e disave që tregojnë ndonjëherë barsoleta me fe. Duhet të pas shumë kujdes. Se ato bile sipas disa jetëve, domethënë, bjen edhe në pabesim, Allahu na rujt nga ato situatë. Allah subhanahu wa taala ka thonë: "Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim." Pra ju drejtohet besimtarëve Allah subhanahu wa taala. O ju të cilët keni besu, mos nxjerrni kur gjë, hiç. Kur është në pyetje Allah dhe pejgamberi, para ative mos nxjerrni kur gjë. Kur është urdhri i Allahut, është urdhri i pejgamberit, mos nxjerrni para ative kur gjë, hiç. Keni frikë Allahun, Allahu ndëgjon gjithçka dhe di gjithçka. Ajeti tjetër: "Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi." O ju të cilët keni besu, shikoj çfarë edukimi, çfarë tërbije. O ju të cilët keni besu, ju besimtar, ju të cilët keni deklaruar se jeni besimtar, keni deklaruar se besoni Allah. Mos i ngritni zërat e juaj mbi zërin e pejgamberit. Mos i ngritni, mos mu ngritni mbi zanën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ne do të tregojmë se çka ka ndodhur në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Megjithatë, edhe sot dikush kur tregoje hadith me qenë pak më i edukum. Jo sikur disa bisedat e disave që ki hadith e kuj diçka, me thonë jo bisedat e hishme. Por me pas kujdes kur tregohet hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasallam. Imam Maliku ka qenë fakih edhe muhaddith. Edhe e kanë vetë për çështjet e fikut, e kanë vetë. Është përgjigj. Kur e kanë vetë për një hadith, na e tregon këtë hadith, u shqu dhe ka shku. Kur ka ardhur i lakt me tesha tjera, treja, me parfem, edhe u ka ul, i ka thënë gjuhët, u ka ul. Edhe ka tregu hadithin. Transmetohet prej filan se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kështu. Ka thënë pse më bën kët hadithin e pejgamberit e ndi se pejgamberin e kam përpara. Çfarë respekti. Ta bësh ti domethënë në ato rrethanat që ka jetuar ai, me shkuti mu laje, mu vesh me rroba të reja, mu parfimos, edhe me tregu një hadith. A për çështjet e fikut i ka është përgjigj. Hadithin është kështu, në këtë mënyrë. Domethënë çfarë respekti kanë pas ata. E këtu Allah subhanahu wa taala pi urdhon besimtarët mos e ngritni zërin e ju. Kjo kuptohet shumë pak më zgjan se sa kështu sa pe shohmi na. Shumë më pak më gjerë atë kuptimin. Foka sotin nebi, para zërit e pejgamberit. Sot e kemi hadithin e pejgamberit. Na nuk e kemi atë, ajo për sahabët kanë qenë drejt për drejti. Sot para hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wala tajharu lahum bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Edhe mos i shprehni, mos ato shprehjet që ju që keni, mos i bëni karshi pejgamberit sikur që i bëni mes vetë ju bisedat. Çka ndodh? An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Këtë vepra që ki mo i lodh me mo do vepra deri që atëherë e ban që këtë gabim këtë vepra që duken. Kush kish dash për neve të baje vepra të lodhët, të raskapitet, të baje vepra që me ditë kiameti shpëton e shpërblehet për ato vepra, për këtë gabim ti se përfill pejgamberin me të zhduk ato veprat. As kush s'kish dash. Andaj shiko kjo në mënyrë indirekte, tregon se sa dush me qenë respekt ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. E çka ka ndodhur në rast, thot Enesi radiallahu anhu, pasi ka zbrit ajeti kuranor, ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, o të cilët keni besuar mos i ngritni zërat e juaja mbi zërin e pejgamberit, deri te në fund, antum la tashurun, edhe ju nuk e ndjeni.
Ka qenë, thot, një Thabit ibn Qais ibn Shimas. Kur e kanë dëgju këtë ajet, a ke vazhdimisht kur ka folën në prezencë të pejgamberit, ka folë me zan, e ka çu zanin. Nuk e ka kontrollu veten. Edhe kur ka zbrit kjo ajet, kjo domethënë i ka ardhur sikur një goditje e rënë këtij sahabit. Edhe ka një kohë gjatë humbët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë, edhe shikoj gjithë ato sahabe kanë qenë. Ka vërejt pejgamberi kur s'është, kur mungon ndonjë. E ka vërejt. Edhe thot, ku është Thabiti, sahabëve? Thot, është izolu, nuk po del. Kur kanë shku taj, çka është puna? Pse s'po del ti? Pejgamberi ka vetë për tije, pse s'po vjen ti, s'ka pa moti. E thot, unë jam prej banorëve të zjarrit. Çka vepra thot më janë zhdu krejt. Pse? Po dini atë ajetin që ka zbrit. A unë non stop ku ngrit zanin. Sa herë që jam gjetë aty, u kanë edhe pejgamberi ku fol me zan të nalt. E veprat që ajeti po thotë se kush ka bërë kështu, veprat janë zhdu, janë prej banorëve të zjarrit. Shkojnë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çështë thot Thabiti, po thot për vetë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shiko këto ndjenja, këto pendim, pishmallëk, e di kështu. Kjo është tregon vetëm se ndjenja e sinqeritetit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, shkoni tregoni atij se është prej banorëve të xhennetit, thotë. La bel huwa min ahli al-janna. Jo, tregoni se është pastruar me këtë pishmallëk, me këtë tobe, edhe është prej banorëve të xhennetit. Mirë, po tash është banor, kush po thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Pejgamberi me çka e thotë këtë informat me vahj, me shpallje? Allah e ka njoftuar se çka njeriu është prej banorëve të xhennetit. Enes ibn Malik thotë, pas kësaj dite, e shifshmi Thabit ibn Qais ibn Shimazin të shetit, këtë e dishmi se që kjo është xhenetli. Hes ke mesin tonë. Edhe kur erdhi dita e Yemamës, ra shahid. Ka qenë dëshmi e madhe, ka qenë, pejgamberi ka thonë, edhe që ka ardhur shahid me ra. Do thonë ditën e Yemamës. Në surën Nur Allah subhanahu wa taala thot: "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da." Kur ta thirrni pejgamberin, mos e thirrni sikur që e thirrni tani shokun e juve. Ky është pejgamber, nuk bën me thirr me emrin o Muhammed. Kështu. Ai ka pasur emrin Muhammed. Bile është ndaluar edhe me pseudonim. Se ka pas pseudonimin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ebu Qasim, po. Edhe kështu jo. Po ja Rasulullah, ja Nabi Allah. Apo kështu domethënë. Gratat, bashkëshortet e tij se kanë thirrë o buria. Ja Rasulullah. Këtë që shtu me thirrë pejgamber. Allahu i ka ndaluar ndryshe. Keni me thirrë o i dërguar i Allahut. Në vazhdim të ajetit, shikon vazhdim të ajetit, çka thot, kjo është përfundimi. Përfundimi si për ders, jo për krejt këtë temë. Thot, fel jahdher alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ki pejgamber ka ardhur dhe urdhon me çish Allahu i shpall atij. Jo sa i pasgjedh diçka. Nga ana tjetër Allahu ja tërheq vërejtjen. Keni frikë, secili le të ketë frikë që mos ja kundërshtoni urdhën atij. Pse se mund t'i godet ndonjë sprov apo ndonjë dënim i madh, ndonjë dënim, dënohen nëse ti ja kthen urdhën, ja kundërshton urdhën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka raste shumë, një rast që e dini krejt ju, ai që hajke me dorën e majt. Hajke me dorën e majt. E dini sipas fesë nuk është e pëlqishme me hangër me dorën e majt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë mos hani dhe mos pini me dorën e majt, se shejtani han dhe pin me dorën e majt. Pra të ne në islam është e preferuar me hangër me dorën e djathtë. Kjo është etika islame. E kur e ka pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ato hangër me dorën e majt, i ka thonë mos ha me dorën e majt, ha me dorën e djathtë. Ka thonë smuj. Kjo, domethënë, nuk është me vend. Me thonë dikush për shembull, një sent lehtë. Merre largoje këtu smuj. Kjo rrenë është, secili mundet, një fëmijë i vogël, diçka e lehtë. Kjo s'mundem, domethënë nuk ka qenë fjalë e vërtetë. Apo thotë kështu, atëri ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lestatat, kur mos mush.
ju ka paralizu dora. Dorën që ka pas shnosh, ju paralizu më. Edhe pastaj që ki person, kur i ka taku tjertë, keni kujdes me sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që thot unë e kundërshtova, që shkam ka gjitë. Mu ka paralizu dora. Që shkam ka gjitë. Edhe ka këshillu tjertë. Edhe një rast shumë i çuditshëm, një anë e kanë dëgju një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kanë dëgju se kur falmi na, imamin e kemi për të na pri neve namaz. Ka thonë inna ma ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi. Imami është bë që ta pasojmë ta. Do thonë ai kur thot ai Allahu Akbar, pastaj ne them Allahu Akbar. Kur të lexoj ai do të më hesht. Kur të bën ruku, na bëjmë ruku. Kur të bëjmë sejdë, na me bëj sejdë. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk ka frikë dikush që ta parakalon imamin me ruku dhe sejdë, se Allah t'ia ndroje fizionomin atij ose ftyrën që bën ftyrë gomarit, qofshet nderu. As ka frikë dikush para imamit me shku në ruku sejdë, se mund të më ndodh çka. E njani, ki hadithi, si ka duk diçka. Çka është kjo, që unë kam me shku para imamit. Hajde, ta shumë çka ka me ndodh. Së ndodh kështu. Që unë thot, hajde, që kam hi namaz, ka hi namaz, subhanallah. Edhe para imamit që kanë rukun sejdë. Mas namazit, i shëndrot tira në gomar. Edhe ajo është pendu, po s'qo këthif tira. është pendu sinqerisht, ka nisë me mësu, edhe ka mësu hadithin. Edhe nxënësat e vet i ka mësu mas perdes, se s'ka mujt me dalë me atë ftyrë. Edhe çdo ders që i ka mësu hadith, ja ka cekët, keni kujdes me hadithin e pejgamberit. Keni kujdes, mos ta kundërshtoni. Se ç'kam ka gjetur. Naudhu billah. Pra na lutem Allah subhanahu wa taala, neve mas parë na ban për atyre që ta dojmë pejgamberin alayhis salam, edhe me këtë dashuri tregojmë respektin maksimal sa meriton pejgamberi alayhis salam, duke zbatuar sunetin e tij edhe duke e mbrojt nderin e këtij pejgamberi. Lutem Allah subhanahu wa taala që na bën të mundur këto informata të kemi në jetën, në praktikën tonë sa më tepër, duke lutur Allah subhanahu wa taala neve të na fal, e të na frymëzon me bë vepra të mira, e të na bashkon çdo herë në hajër. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.